Komuna s'pi bjen pastrus, veç vetna po dojt. Po ikin në për Shqipnia në për anej. Një orë e kena 5 euro. Pret me pas o pret mos me pas, se s'pe mojnë këtë vend. Bërlogin mas pari pe lojnë krejt, s'pe mojnë pastër, hiq. Veç na po do të me mledh, po do të me kësit, me mledh, me krejt, na veç vet. Që ti tërkosh hiq. Komuna s'pi bjen pastrus, veç vetna po dojt. Ditë e mirë po doket, po ikin në për Shqipnia në për anej, shtu me diella vikenda po shkojnë anej. Një orë e kena 5 euro. Një orë 5 euro. Një orë 5. Që nuk është shumë çmimi i madh, apo Që jo? 25 vjet, pi kursit i kanë qitë të orë ka të, që 25 vjet të qështo. Se këna ndryshu kurrë çmimi, ne qështo e gjithë. Po që tu të dikush na shkojnë ai një mbojna, ja i kom frikën qysh me honë. Unë i kam 10 copa, 10 copa, mijat. Po i menaxhojnë në edhe tjerat, apo din këta jena shoke, qështo, apo di qysh. Qysh nis një ditë e jotja këtu në ku jeton mas pari kallzon? Unë jetoj në Ballaban, Edhe kur vjen këtu në Sara vjen? Këtu ve pi 10-ve, Pe 10 deri deri në 8 në aksham. Deri në 8 në aksham, që i bjen me pas punë me barka, me ujë, me a e merr në herë barkën edhe veç vetë me dalë edhe me shi ujin? Po ka herë kur të ma qetë, po, e morëm. E morëm ka herë dalëm lamin gjysë, po shojna pak, me i stresin pak. Qenin e marrin, vinë me kështu aty me thmi qeni vogël, e marrin e qesin varë, zëviten sot, zëviten, tani vinë të nepet. Do këtë pak ma zërshëm, po na i gromë, na këgjamote, na duket tash neve si letë. Po tani na mësu me tu, na duket, nuk na duket filozofia, dhe shumë. Nuk na duket shumë filozofi.